Alarmi britanik për të rinjtë shqiptarë që kalojnë ilegalisht kanalin e La Manshit u shndrua në pikën e radhës ku ndahet kryeministri Rama me socialistin Ditmir Bushati, teksa Rama drejton gishtin nga autoritetet britanike për etiketimet e vendosura ndaj emigrantëve shqiptarë dhe mungesë menaxhimi të situatës. Ish-ministri socialist Ditmir Bushati në një intervistë për BBC deklaroi se rënjët e këtij problemi janë tek qeverisja shqiptare. Rënjët e këtij fenomeni kanë të bëjnë pa diskutim edhe me modelin ekonomik, të cilin ne këtu në Shqipëri duhet ta përmirësojmë. Ne duhet të rrisim standardin e jetesës. Ne si politikan kemi përgjegjësi për të dhënë më shumë shpresë për shqiptarët që të besojnë në të ardhmen e vendit. Por nga ana tjetër është e nevojshme të lehtësohet regjimi i vizave nga ana e Mbretërisë së Bashkuar. Sipas Bushatit, zvëritja e procesit të integrimit në Bashkimin Evropian dhe korrupsioni në vend janë dy arsyet kyçe të braktisjes të vendit nga të rinjtë. Ka gjithmonë vend për të bërë më shumë kur vjen fjala te lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Ka gjithmonë vend për përmirësim kur vjen fjala te mënyra se si krijohet dhe shpërndahet pasuria. Por nga ana tjetër, shqiptarët ndjehen kulturalisht dhe psikologjikisht shumë të lidhur me perëndimin. Gjithashtu ata ndjehen të lodhur nga mosmbushja e ëndrrës së tyre për të bërë pjesë e BE-s. Britania e Madhe e konsideron pushtim numrin e lartë të gomoneve me shqiptarë që nisen thuajse çdo ditë nga Franca drejt Anglisë, teksa autoritetet po ndërmarrin masa shtrënguese për të frenuar emigrimin masiv.